Universitetit të Prishtinës kanë hyrë në javën e 4 të grevës, derisa të hënën kanë organizuar dhe një proteste para rektoratit për të kërkuar rritjen e pagave. Ata kanë deklaruar se kërkesat e tyre kanë nisur tash një vetë drejt institucioneve përkatëse, por deri tash nuk janë shqyrtuar ato. Jusuf Azemi, kryetari sindikatës së punëtorëve të sektorit privat, ka thënë se me një kohë kanë lajmëruar institucionet për protest, andaj do të vazhdojnë deri në shqyrtimin e kërkesave të tyre për rritjen e pagave. Veç mi shkru ma mirë. Qeveria e Kosovës është e gatshme që deputetëve sërbë në parlamentin e Kosovës ma shumë se 2 vite e gjysë të paguajnë mbi 2000 euro pagë mujore dhe nuk pa krye asnjë punë, pa marrë pjesë kurrë në parlament Kosovës dhe ata nuk i sankcionon, por na sankcionon neve. Mendni me mend çfarë mlefi është, çfarë pakënaqësie. Përderisa punëtorët në bazë të ligjit janë të garantuar me ligj se nuk guxon me ndërprerje pagën e punëtorëve që janë në grevë, rektorati e boni atë mirë dhe e boni premjen.